Këshillat nga kronika që kishim përgatitur t'i morëm, por tani është momenti për të marrë këshillat nga një profesionist. E kam fjalën për Rushit Ismailin, specialist i mjekësisë familjare, një person që çdo ditë merret me çdo punë edhe çdo ditë ka raste nga më të ndryshmet. Ne i kemi marrë pak kohë sot të jetë sot në studio me ne për të diskutuar rreth këtyre ditëve të nxehta edhe rreth asaj që çka na bojnë temperatura trupit tonë. Zot Ismaili, faleminderit shumë që gjete kohë në agjendën tonë, super të nxonë për me qenë magazinën Bonbon. Faleminderit për ftesën, kënaqësi të jemi në televizionin Stënia dhe në emisionin Bonbon. Faleminderit zoti Rushiti. Të nisim me pyetjen kryesore. Çka ndikon këto temperatura të larta në trupin e çdo njeriu? Tani, ajo që desha të them për fillim, se në qoftë se ne ekspozohemi në temperaturat larta dhe u ekspozova, sa erdha këmbë, nga qendra kryesore e mjekësisë familjare, për shkak të vështirësive në trafik, edhe e përjetova një ekspozim në temperaturë të lartë. E janë në Bonbon, është ambienti kanë shumë i freskët. Magazinën Bonbon flat. Ose në çdo ambient i cili është i freskët edhe ku gjeni pak rehati edhe ajër të kondicionuar, ndoshta është mënyra më e mirë për të shmangur rreziqeve nga sulmi, nga temperaturat e larta, nga nxehtësia. Po, ajo që desha të them për fillim, Erion, është se të flasim diçka se çka e në rrezet e diellit. Ne të flasim për gjërat që janë pozitive. Ne jemi me fat që jemi në një zonë ku ka diell, sepse ka ndodhur që të jemi edhe në zona ku nuk është dielli për muaj të tërë. Edhe efekti pozitiv i diellit është që e rrit humorin, ndjehemi më të relaksuar, ndjehemi më gazmor. Pastaj e rregullon ciklin ditor, me e flejmë natën, ngrihem herët në mëngjes, faku ngrihem herët në mëngjes. Edhe kjo jep një energji ditës, ti ndjesh më mirë, fillon një ditë të mbarë. Pastaj është edhe efekti në prodhimin e vitaminës D, i cili është gati i pazëvendësueshëm. Tham i pazëvendësueshëm se pacientët e mi pazëvendësojnë fare lehtë. I shkruan tableta, janë disa injeksione që pihen, po nuk është mënyra më e mirë për të marrë vitaminën D kur ne kemi mjaft diell. Kështu që është mirë që të ekspozohemi rrezave të diellit 10 deri në 30 minuta 3 herë në javë për të marrë vitaminën D, e cila ne forcon eshtrat, ne rrit imunitetin edhe ndikon që ndonjë inflamacion që kemi ta kalojmë më lehtë. Këto sa i përket efekteve pozitive. Këto ishin efektet pozitive të rrezave të diellit. Kemi të shumta. Është burim energjisë, pa të cilën nuk kemi gjel brem, ndikon në fotosintezën, i cila na jep oksigjenin. Dielli është edhe jetë edhe oksigjen. Nuk ndalen të mira që na sill dielli. Por në këto ditët ku dielli mbizotron pak më shumë se ç'duhet, ka njerëz që rrinë jashtë më shumë se ç'duhet, sepse kanë punën, kanë sportin, kanë aktivitetet e tyre, do lëvizin nga vendi në vend si në rastin tuaj, edhe kjo ditë ndikoj edhe keq. Patjetër, disa nuk kanë se shmangin, megjithëse dëgjova për disa ligje që janë barkove të fundit, të cilët ju kërkojnë punëdhënësve që t'i lirojnë punëtorët nga orët shumë të nxehta të ditës, nuk e di sa zbatohen. Tek ne kemi ligje të mrekullueshme, edhe për dohanin kemi ligje. Po disa vërtet të pindohen edhe në ambientet në mbyllura. Mirë po, mirë që është ligje, mirë që është ju thuhet punëdhënësve se që të kenë punëtor të shëndetshëm, pastaj ata nuk duan që të kenë ndonjë edhe cili mund të ketë goditje nga nxehtësia. Ka raste që edhe rrëzohen. Cilat janë simptomat kryesore, doktor, kur kemi domethënë një paralimrim i goditjes së nxehtësisë? Nga ora 11 deri në orën 5 është mirë që të shmangim aktivitetet në diell. Sa herë që është mos. Edhe nëse neve na duhet që të bëjmë ndonjë aktivitet, të gjejmë një mundësi që të rrim pak në hije. Ose nëse flasim për punëtorët, ata mund të krijojnë ambiente ku krijojnë hije. Sot teknologjia ofron shumë mundësi, kurse sportistët mund të bëjnë aktivitete sportive në ambiente në fusha ku ka dronjë. Mirë po, nëse dikush patjetër zihet në ambiente ku ekspozohet direkt rrezave të diellit, edhe është pastaj edhe më keq veshur me rrobat e trasha, se më së miri është të kemi rrobat e holla me ngjyra të ndritshme, edhe me përmbajtje pambuku, jo kështu rroba shumë të rënda, të cilat pastaj edhe nuk e mundsojnë avullimin e nxehtësisë nga trupi ynë. Atëherë mund të psojnë nga goditja, nga nxehtësia. Njëra nga shenjat e para është konfuzioni, do të thonë ne bëhemi më pak stabil,
ndoshta nuk e humbim vedijen aty për aty, po jemi pak si më të turbulluar, pastaj është ndjenja e mundimit edhe të vjelljes, lëkura është të skuqur dhe e tharë, edhe kemi temperaturë të rritur, në qoftë kemi dhimbje koke, mundim, në qoftë se personi ka këto shenja, duhet që më njëherë të gjejë një mundësi të shkojnë në një ambient ku ka më pak diell. Doktor, sportistët si dhe ata që punojnë ose dikush që detyrimisht do dali të bëj një ecje nga një vend në tjetër, do shkojë në punë, do dali të kryejë një obligim të tij, edhe ka ecur gjatë një kohë me diell. Si ta dalloj ai lodhjen nga kjo goditja e së nxehtit? Është ndonjëherë njerëzit nuk e dinë që e kanë nga goditja e nxehtit, sepse ndoshta edhe kanë pasur lodhje kronike për shkak të punëve të ndryshme, mirë po çka e bën të ndryshme këtë është goditja nga nxehtit shkakton konfuzion edhe marramendje, mundim, vjellje, edhe lëkura është të skuqur dhe tharë. Në qoftë se kanë këto shenja, duhet që në vendin më të afërt të mundshëm të ndalojnë. Po ajo që duhet të bëjë çdo person i cili ka dalur për të ecur ose për të shkuar në punë. Një shishe ujë me vete mund ta mbaj gjithmonë. Sa ujë duhet pim, doktor, gjatë ditës, në një ditë të nxehtë, kur e din që dush me dalë me ecë në të nxehtë dhe nuk dush me dedru? Ujë duhet pim gjithmonë, lëngje. E kam fjalën për lëngje pa sheqer. Në gjithmonë e kam shprehjen çaj, ujë, supë. Po dhe supa tash mos i bëjmë më shumë krip, edhe dikun deri 4 litra në ditë, në qoftë se marrim këtë sasinë e lëngjeve të cilat e konsumojmë edhe sasi e lëngjeve që përdoret për çajra edhe për ushqime, po 4 litra në ditë janë normale për një person i cili ka një aktivitet të zakonshëm, për ata që punojnë madje edhe më shumë. Madje do të pinë ujë edhe kur nuk ndjen shumë të etur. Tani mos ta tebrojnë ekstrem. Por me qenë të hidruar. Në qoftë se ju thahet goja, le ta kenë si një shenjë e cila ka filluar shenjat të hidrimit të humbjes së lëngjeve dhe trupi kërkon që të shtohet një sasi pak më e madhe lëngjeve. A ka lëngje që ne duhet t'i largohemi? Nga kronika që pam pak më herët, dëgjuam që lëngjet me sheqer janë jo të mira në këto ditë të nxehta ose ata që do dalin jashtë. Po, a ka për shembull kafja ose lëngjet e tjera, cilat janë më të preferueshme, cilat janë më pak të preferueshme, doktor? Është ajo që i them pacientëve, edhe për raste të tjera, për shembull kur kanë barkëqitje, kur kërkojnë infuzione, i them se zgjidhja më e mirë është të përdorin lëngjet, sesa ta shpojnë veten ta marrin një infuzion. E njëjta situatë është edhe kur kemi temperatura të larta, edhe kur kemi shenja të humbjes së lëngjeve, të dehidrimit për shkak temperaturave të larta. Në qoftë se flasim për lëngje, kam fjalën për çaj, ujë dhe supë. Po tash suprat mos të bëjnë të kriposur. Me shumë krip, çajin mos të hedhin shumë sheqer. Çajit mos të hedhet fare sheqer. Çka i duhet sheqeri çajit? Çaji ka shijen e vet. Unë e pi pa sheqer. Këtë esenca e çajit është me pi me kështu që çaj edhe ujë. Çaj pa sheqer edhe suprat sa më pak krip. Sot ka melmesa të ndryshme që mund ta zëvendësoj shijen. Po ndalemi te lëngjet, doktor, është një mit që po kalon rreth rrotull në rrjetet sociale që nganjëherë verës duhet pirë ujë më i ngrohtë sesa uji tej mase i ftohtë. A është e vërtetë apo kjo mbetet një mit? Uji është ujë, mund ta pini sipas shijes. Nuk dallon domethënë temperatura. Jo, mund të pi, dikush e preferon në temperaturë të dhomës, thonë që dikush e preferon pak më të ftohtë, mos shkojnë në ekstrem ashtu me akull fare. Mirë po, edhe uji i temperaturës së dhomës është i zakonshëm për të pirë. Në qoftë se flasim pastaj për kafen, nuk është ide e mirë që të konsumojmë kafe. Kështu që le të kufizojnë, ata që e kanë shumë dëshirë kafen, le të kufizojnë sasinë e marrës së tyre, pasi që kafeina shkakton dehidrim gjatë kohëve së nxehtit. Gjëja e parë që të shkon ndërmend, doktor, kur del jashtë në një të nxehtë është ai dushi i ftohtë. Kur të kthehemi në shtëpi, a është e rekomandueshme që mbasi të kthehemi nga një vend shumë i nxehtë ose na ka kap ajo dhimbja e kokës, simptomat e para, që të bëjmë një dush të ftohtë? A është një këshillë e duhur? Këto ide janë edhe të përdorimi saunave, ka shumë njerëz që përdorin saunën edhe më thonë që është më mirë që ta përdorin ujin e ftohtë. Thonë të drejtën është pak si më e vrasht për trupin. Mirë po, edhe efektet e ujit të ngrohtë, edhe të ujit të ftohtë kanë dobit e veta. Ndoshta ata mund të kombinohet.
një ujë i ngratë, tash jo i nxehtë, kam fjalën për ujë të ngratë, edhe në fund një dush pak më i ftoftë mund të jetë një kombinim relaksu, ideal për të rregulluar temperaturën trupore dhe për të pasur kënaqësinë e ujërave të ndryshme. Doktor, folëm për lëngjet, po nuk u ndalem tek ushqimet. A ka ndonjë preferencë që duhet ta kemi parasysh gjatë ditëve të nxehta, çka janë ca gjëra që mbase nuk duhet i konsumojmë se mund të na rëndojnë organizmin? A ka diçka që i rekomandoni shikuesve? Pikërisht sidomos gjatë muajve të verës vinë persona të helmuara dhe menjëherë sapo i pyet se ku ke ngrënë, e kuptohet është ky ushqim i shpejt fast food, të cili është shumë i njohur për fat të keq që përdorin njerëzia. Ajo që do të them Erion është që dieta shëndetshme është çelësi për një jetë të shëndetshme, edhe ne duhet ta ndjekim këtë dietë jo vetëm kur janë temperaturat e larta, mirë po gjithmonë, po sidomos kur janë temperaturat e larta, një vëmendje e shtuar e konsumimit të frutave edhe të perimeve. Mirë po edhe kur të merre këto të lahen në ujë të rrjedhshëm edhe për një kohë pak më të gjatë, në mënyrë që të jenë sa më të pastërta. Më së miri të konsumohen të freskëta. Më së miri është që, ju them pacientëve, punon në kopsht, ha nga kopshti. Po të këpotosh nga kopshti janë shumë më ushqyese, janë shumë më të sigurta. Mirë po nëse blejnë dyqan, se shumë i blejnë dyqan, atëherë të sigurohen që të pastrojtojnë mirë para se të janë. Të shmangun në ratë para fast foodin, kjo nuk duhet që të bie kondër reklam për njerëzit që bëjnë biznisë se ata duan të jetojnë. Po ndoshta është zgjidhja më e keqe e mundshme. Më së miri është që në mëngjes të konsumojnë fruta dhe perime, kurse në drekë është mirë që ta përgatisë secili drekën e vet. Ne do të shkojmë ndonjëherë në restorant, po zgjidhja më e mirë gjatë verës është përgatitja në shtëpi. Ushqimit në shtëpi. Do të mëngjesi më i lehtë. Edhe dreka e bollshme, mirë po, një drekë e lëngshme, e shoqëruar me sallatat e freskëta, e përgatitur vet, shijon më mirë, është më lehtë për verës mbi gjitha. Është më lehtë, është më sigurt të shmangën kriprat, thash supra pa kripra. Për fat ashtu nuk e kemi kohën e turshive, mirë po, tek ne e di që kanë qeftu këtë turshi gjatë të dimrit, po turshit nuk janë zgjedhje mirë, as rasoj, me që sa nështë nuk është qërë. Ka shumë krip edhe na... Ka dhe mite për rasoj, të shmangim brumrat, të shmangim yndyrurat, edhe thuhet që ka po mbetet mjaftushëm, mbeten frutat, mbeten perimet, gjellrat, suprat, gjithë shka që bëjmë, ka sasi të mjaftushme të frutave tani. Është më lehtë për organizmin që... Edhe më lehtë për të tretur, janë edhe përfundimisht më të shqyshme, edhe nuk e shtojnë peshën tek njerëzit. Doko, si ndikon kjo i nxehti tek të moshuarit, sepse ata shumicën e kohës dalin ecin, disa prej tyre dalin edhe punojnë edhe në kopsht, atë kopshtin që e kanë afër shtëpisë, do të thotë bëjnë aktivitete gjatë ditës. Si ndikon kjo vapa tek të moshuarit specifikisht? Kjo temperatura ndikojnë që të gjithë, ne gjithë duhet të kemi një kujdes të shtuar. Mirë po, nëse flasim për të moshuara, po flasim për gjitha kategoritë, për foshnjat. Foshnjat janë më të ndjeshme pasi që kanë sipërfaqe më të vogël dhe dehidrohen më lehtë se sa të tjerët. Po nuk do të thotë që nuk do t'i nxjerrim në diell, sepse ato kanë nevojë për diell dhe kanë nevojë për rrezet e diellit dhe për krijimin e vitaminës D. Mirë, po nëse nxjerrim në diell, nxjerrim në orët e hershme të mëngjesit, ju vëm kapele edhe veshje të lehtë, pastaj marrim çadrat që janë për diell edhe i mbulojmë me to. Në fakt, këto çadra janë të dobishme edhe për të tjerët. Pastaj, flasim pak edhe për gratë 7 zëna. Po, sigurisht do. Megjithëse 7 zënia është prapë një gjendje normale, prapë 7 zëna do të kenë kujdes pak më të shtuar. Përfundimisht në qoftë se dikujt do t'i lihet hapësirë që të mos punojë në ambiente të hapura nga ora 11 deri në orën 5 të pasdites, atëherë do të jenë në 7 zonat. Kurse kur flasim për të moshuarit, ka të moshuar që janë shumë aktiv, ka që nuk kanë asnjë problem, nuk kanë as hipertension, s'kanë as diabet, s'kanë as probleme të frymëmarrjes. Nuk është që ata s'do të kenë kujdes të shtuar, po ata të cilët kanë hipertension, diabet, edhe probleme të zemrës, probleme me frymëmarrje, në qoftë se vrejnë ndonjë problem, do të menjëherë të kërkojnë një ambient ku është më i freskët. Në qoftë se vërtet kanë shenja të konfuzionit, marramendjes, të mundimit,
të afrohen në qendër më të afërt të mjekësisë familjare. Këtu në Prishtinë kemi mjaft qendra. Kështu që fundja dikush mund të ndihmojë që të ofrojë këto qendra, që të jepet ndihmë sa më të sigurt. Po, patjetër. Një tjetër kategori, një tjetër grup moshë që mund të jetë pak më shumë e rrezikuar janë edhe fëmijët. Shkaku që tani shkolla vetë se ka përfunduar edhe fëmijët dalin lozin gjatë orëve të ditës, mblidhen së bashku me fëmijët e tjerë për t'u kënaqur. Por sa ndikon kjo në shëndetin e tyre, sepse ata janë shumë më aktiv, lëvizin më shumë, vrapojnë më shumë, kanë më shumë energji, edhe dielli ndikon. Cilat janë këshillat për ta? Është goxha e vështirë që ti mbash fëmijët, fëmijë kemi qenë edhe vetë, po ndoshta jemi rritur në vende ku ka pasur më pak ndërtesa, më shumë gjelbërim, kështu që ndoshta s'ka ndikuar rrezet e diellit sa sot. Nuk është se duhet të kufizojmë lojrat të këta, mirë po është mirë që t'ju shpjegohet atyre të cilat janë pak më të rritur që temperaturat e larta mund t'ju shkaktojnë dëm, kështu që t'i shmangun orët e mesditës edhe të luajnë në mëngjese dhe mbrëmje, mirë po ka edhe ambiente ku ka shumë hije. Ne kemi parkun e Gërmis ku mund të luajnë edhe në orët ku ka diell, sepse ato hija i mbulon nga rreziku. Po ajo që desha të them tjetër kur është fjala për mbrojtje nga rrezet e diellit, që të mos humbasen, është përdorimi i kremrave me faktor mbrojtës gjatë muajve të verës. Ne duhet të kemi kujdes që të përdorim kremra në fytyrë dhe sa i domosdoshëm është kremi, doktor, për gjithë ata që lëvizin? A është vetëm në këto ditë të nxehta, apo kremi është diçka që duhet më vendosë edhe gjatë ditëve jashtë temperaturave shumë të larta? Më shumë gjatë temperaturave të larta, mirë po nuk përjashtohet mundësia që përdoret edhe për shembull edhe gjatë dimrit. Ne kemi ditë që janë shumë të nxehta. Mirë po, është çështja që rrezet e ultraviolet depërtojnë edhe kur kemi hije, kur kemi re, megjithëse nuk është krejt njësoj si kur ekspozohemi direkt në diell. Preferohet që të përdoren kremrat me faktor mbrojtës 50 ose 30, që mbrojnë edhe kundër rrezeve ultraviolet A dhe B, sepse ato mund të shkaktojnë djegje të lëkurës. Edhe këtë desha t'ju them në shikuesve të televizionit 21 të emisionit Bonbon që mos të digjen. Tani shkojnë në për plazhe edhe kthehen të djegur. A është të dëmshme, doktor, shumë e dëmshme. Kur janë të djegur, ne veç do ta mjekojmë djegjen, mirë po nuk mund të mjekojmë pasojat që ka shkaktuar djegja. Në radhë të parë është djenjë shumë e pakëndshme, është dëmtimi i lëkurës, çdo djegje rrit mundësinë që në të ardhmen të zhvillohet kanceri i lëkurës. Jo patjetër që zhvillohen, por rrit shumë mundësinë që të zhvillohet kanceri i lëkurës, pastaj ndikon edhe në plakën e lëkurës. Kështu që nëse kanë plane për të shkuar në plazhe, mundësisht që të parapërgatiten, ose të dalin në balkone, pak si të zhveshur, ose në natyrë, ku trupi tyre mësohet ekspozohet edhe krijohet melanina, i cili është pigment që mbrohen nga rrezet ultraviolet. Edhe të përdorin kremrat. Nëse kanë përdorur kremen, pastaj mas 20 minutave dalin në diell, nëse janë lart, duhet të përdorin prap kremen mbrojtëse për trup edhe për fytyrë. Doktor, dua të të pyes në këto rastet kur na digjet lëkura kur jemi në plazh, do të thotë vetë se dëmi është bërë. Cilat janë këshillat e para që duhet bërë, sepse kemi mite nga më të ndryshmet, kemi dëgjuar çiti kose, çiti kreme, i kemi këto traditat tona që na japin mite shumë interesante. Tash na duhet fjala e doktorit për me dëgju krejt. Atëherë kose ndoshta nuk i bën ndonjë dëm, por sigurisht ndoshta e freskon. Thashë mënyra më mirë mos të digjet mirë, po në qoftë se pastaj ka djegje, është më mirë që të vijë në vizitat e mjekut familjar, edhe ne ka kremrat e veçanta të cilat ne ju përshkruajmë që kanë efekt regenerues dhe mund të ndikojnë pastaj që të mos bëjë dëm edhe më masë që zhbor. Doktor, harrova të bëj një pyetje se më ndërmend. Kemi shumë persona që kanë sëmundje kronike, si diabeti, tensioni i lartë, gjithashtu edhe problemet me zemër. A janë këta më të rrezikuar se gjithë ne tjerët kundrej këtyre orëve më të nxehta nga ora 11 deri në ora 5, edhe a janë ata që duhet shmangen më shumëte? Sigurisht, sepse vetë problematika e tyre e bën më të ndjeshëm pastaj dehidrimin, sidomos diabeti. Po të tjerë, po diabeti më shumë të shkakton dehidrimin. E dehidrimi pastaj shkakton gjithë ato pasojat e temperaturave
të larta. Kështu që ata do të jenë koshient sa i përket asaj që të shmangun orët e mesit të ditës, edhe në qoftë se ka ndonjë simptom të kërkojnë ndihmë në qendrat e mjekësisë familjare. Në qoftë se punojnë, punëdhënësit do të kenë një vëmendje më të shtuar të këta persona. Tash, nështë s'po flasim mbi moshën 65 vjeçare, megjithëse tek ne ka dhe persona që janë mbi moshën 65 vjeçare, ndonjëherë dhe habitesh punojnë me orar të plot. Sa një pacienti thash, po i afruar 70-ave, 4 orë në ditë ndoshta mjafton, po njerëzit edhe ka nevoja. Kështu që s'mund t'jam kufizosh. Doktore, po na ikin minutat nga duart, do ndjekim blokun e parë të marketingut për të kthyer edhe pak më shumë për të folur se çfarë duhet të bëjmë në raste që vetë se ka ndodhur, do të thotë një rast ku dikujt i ka rënë të fikt shkaku i të nxehtit, edhe flasim edhe për disa këshilla. Shkojmë me blokun e parë të marketingut për të kthyer edhe vazhduar bisedën me doktorin në studio. Kthehemi në studion e magazinës Bonbon me specialistin e mjekësisë familjare Rushit Ismailin për të diskutuar edhe pak në lidhje me këshillat se çfarë duhet të bëjmë në këto ditë të nxehta. Doktor, na doli nga duart, dua të pyes, çfarë duhet të bëjmë nëse ndodh një rast edhe ne shohim dikë që i ka rënë të fikët ose ka rënë pa ndjenja shkaku i nxehtësisë së lartë edhe ka ndajtur shumë gjatë në diell. Atëherë këtu mund të jenë dy skenare. Para, në qoftë se ka automjet sjellën në qendrën më të afërt të mjekësisë familjare, edhe në qoftë se do ka mundësi atëherë thirret urgjenca edhe pastaj ata ofrojnë ndihmën e parë. Po në ndërkohë që vjen urgjenca, nuk është mirë që të lihet në atë ambient. E merr personin dhe vënë në ambient ku është i ngrohtë, mundësisht që të ketë ajër të kondicionuar, i heqni rrobët e tepërta, në qoftë se ka vedije i ofroni sasi të lëngjeve të ujit. Tash në qoftë se është krejtësisht i pavedishëm, thjesht i heqni rrobat edhe prisni derisa të vijë ndihma mjekësore, ose ndërkohë që e transportoni në atë ambient, e mbani ambientin sa më të freskët që është mundur. Sot makinat janë të klimatizuara dhe vetë klima, derisa transportohen në qendrën e mjekësisë familjare, aty pastaj jepen ndihma, ne shikojmë për tensionin, për pulsin, për oksigjenin. Në qoftë se gjendja është shumë e rëndë, i vëmë një linjë venoze dhe japim infuzione. Mirë po, në qoftë se pacienti nuk është dehidruar edhe nuk është gjendje të komunikojë, përndryshe ata që janë gjendje të komunikojnë, edhe në qoftë se jep sasi të lëngjeve ata dhe të elektrolitëve, janë gjendje që shumë shpejt të komunikojnë. Ne kemi pasur situata kur pacientët kanë qenë konfuz edhe kemi parashikuar që është nga goditja nga dielli. Edhe në këto gjendje ne shtrim pacientin, e zhveshim, e lëshojmë diçka si një flutur që të freskohet, edhe kur është shumë keq japim edhe infuzion edhe gjendja e tillë sanohet shumë shpejt. Në rastet e tilla duhet të njoftohet emergjenca për me marrë personin që ka pas rast nga. Nëse afër qendrës së mjekësisë familjare, cila qoftë prej qendrave të mjekësisë familjare e ofronin në këto qendra. Nëse jo, ose nëse është plotësisht me humbje të vedijës, e thërrni urgjencën. Doktor, sa kohë është e sigurt që të rrim në diell edhe në këto temperaturat e larta? Është një kohë që mundemi me caktu, do thotë 1 orë, gjysmore, nëse mbesim në diell? Po tani, më së miri është që të shmangën këto temperatura, po paka shumë e shohim edhe vetë, në qoftë se kemi një simptom, çfarë do qoftë edhe lodhje, edhe dhimbje koke, edhe marramendje, është mirë që të largohemi. Varet nga persona, disa i rezistojnë më shumë temperaturave të larta, varet nga gjendja tyre shëndetësore. Ne përmendim që ata që janë me gjendje të rënd klinike edhe gjysmore është e tepërt për ta. Edhe gjysmore mund të jetë e tepërt. Edhe gjysmore mund të jetë e tepërt. Doktor, për fund, cilat janë këshillat për ta mbajtur trupin e shëndetshëm gjatë këtyre ditëve që të jemi më rezistent ndaj temperaturave të nxehta? Thënë përgjithsisht, ne edhe do të ekspozohem në rrezet e diellit, pasi që thash që ka veti shumë pozitive, sidomos në orët e mëngjesit. Ajo që do të thosha si këshill është që të bijem herët për të fjetur në mënyrë që të qohemi herët e mëngjesit të shfrytëzojmë këto rrezet e diellit. Edhe të shfrytëzojmë 3 gjërat magjike, të cilat e rregullojnë shëndetin tonë. E para është dieta e shëndetshme, dietë e bazuar në perime edhe në fruta, edhe është aktiviteti fizik në orët e mëngjesit, pastaj edhe në orët e mbrëmjes, duke i shmangur orët e mesditës,
edhe kujdesi për shëndetin mendor, që nuk e di se a folëm shumë, që të kalojmë kohë në ecjen e natyrë, në biseda me shokë. Dhe gjitha këto na bëjnë që të jemi më aktiv, që të kemi shëndet më të mirë, edhe që ta përballojmë edhe këto temperaturat e larta. Të kemi një verë të shëndetshme dhe të këndshme. Doktor, të falenderoj jashtëzakonisht shumë që gjete kohë për më na i dhënë këto këshilla kaq me rëndësi sot në studion e magazinës Bonbon. Faleminderit shumë. Faleminderit juve, pasditë të mbarë. Faleminderit shumë.